Partia Socialiste ka listuar 6 kandidaturat e mundshme për të garuar në zgjedhjet e pjesëshme të 7 majit për drejtimin e bashkisë së Kavajës, pas shkarkimit të Elvis Roshit si pasoj ligjit të dekriminalizimit. Asambleja Partisë Socialiste për Kavajën ka propozuar kryesisë së partisë për vendimarrje këta emra: Idajet Camema, Dorian Murati, Megi Katroshi, Klodian Shehu, Ilir Gjuzi dhe Silvana Daja. Kandidatja e fundit, e cila është kandidatja më potenciale, është gruaja kryetarit të Partisë Socialiste, Gentian Daja. Për të mos influencuar garën e brendshme të partisë, Daja ka dhënë dje dorëheqjen nga detyra partiake dhe ka njoftuar atë publikisht. Miq, sapo mbaroi mbledhja e Asamblesë Socialiste të Kavajës ku u propozuan 6 kandidat për kryetar bashkie, një ndër të cilat edhe bashortja ime Silvana Daja. Nisur nga ky propozim për të mos ndikuar, jam i detyruar të dorëhiqem nga detyra e kryetarit të Partisë Socialiste Kavaj. Dua të falenderoj përzemërsisht të gjithë mbështetësit në Kavaj, Golem, Synej, Luzi Vogël dhe Helmas.